Të nderuar qytetar, të nderuar përfaqësues të mediave. Dje u publikua një video e një punëtori të ndërmarrjes publike komunale në Tetov, i cili u përjashtua nga puna dhe jo vetëm, por u bullizua dhe u diskriminua nga udhëzit e NPK-s. Punëtori i ndërmarrjes publike komunale Kurti Shymeri, i cili humbi gishtat e dorës së tij në punë, u përjashtua nga puna vetëm sepse nuk mundej të punonte punë të rënda. Në vend se të ndihmoj nga udhëzit e NPK-s, të zgjedhurit e Bilal Kasamit për të udhëhequr me këtë institucion, vendosin që ta bullizojnë dhe diskriminojnë duke i larguar nga puna një njeri punëtor, të sinqert dhe nevojtar. Pasi qytetari i Meri publikoi video në rrjetet sociale, ai u thirr në zyrat e NPK-s nga drejtorët për ta heshtur mbledhjen e tij ndaj akteve monstruoze që rezultoi me shkarkimin e tij nga puna. Ky nuk është rast i izoluar, raste të tilla ndodhin çdo ditë, si në sektor të arsimit në komunën e Tetovës, por edhe në të gjitha sektorët e tjerë. Mobingu dhe shantazhimi që po kryhet nga njerëz të afërm të Bilal Kasamit ndaj punëtorëve është i papar. E bëjmë thirrje të gjithë atyre ndaj të cilëve po kryhet mobbing, të mos friksohen për këto raste. Sikurse Kurti Shymeri ti denoncojnë jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në institucionet kompetente. Pasi që individët e tillë që me aktet e shëmtuara ushtrojnë dhunë dhe presion ndaj qytetarëve të sinqertë, meritojnë të dalin para drejtësisë dhe të marrin dënimin e merituar. I bëjmë thirrje prokurorisë që urgjentisht të hetojë me rastin. Faleminderit.